Të nderuar të pranishëm, të gjithë jemi dëshmitar se gjendja e shqiptarve dita ditës po keqësohet. Nuk ka të ndalur dhuna që për çdo ditë po ushtrohet ndaj shqiptarve dhe ndaj fëmijëve të shqiptarve. Nuk ka të ndalur diskriminimi kolektiv që po na bëhet neve të gjithëve. Shumë herë jam përmbajtur që mos të mirem me oponentin ton, por këta me të vërtet janë nxorën fundin. Andaj, desha që atyre t'ua parashtroj vetëm disa pyetje. Si ka mundësi që të dilni të thoni se shqiptarët janë të mbrojtur, ku për çdo ditë fëmijët ton vinë në shtëpi të përgjakur? Thoni që askush nuk guxon t'i prek shqiptarët, e për çdo ditë fëmijët na kthehen me fytyra të prera, të rrahur dhe të terrorizuar. Na kërcnojeni me tomahovka, bunkere dhe llogore. Po ku i patët tomahovkat kur u sulmua Blini? Ku i patët tomahovkat kur ja pren fytyrën Arlindës? Ku i patët tomahovkat kur u vra Ridvan Neziri e Harun Aliu? Pse asnjëherë nuk e ngritët zërin ndaj Gruevskit dhe Cervenkovskit? Pse nuk kërcnuat atëherë kur policia Macedonasen me proces të montuar politik të quajtur monstra zhvilloi aksionin më brutal ndaj 10 familjave shqiptare? Ndaj nënave shqiptare, ndaj prindve shqiptar, duke i tërhekur zvar para fëmijëve të tyre, arrestonin dhe rrahin në për koridorët e gjykatave motra tona të mbuluara me shamia. Ne nga këtu ju bëjmë me dije se shkupi ende ka shqiptar dhe trima, që din të përballen. Faleminder. Që din të përballen atyre që punojnë në përkëmbin, kombin dhe fen. Ora motra dhe vlezër, lejoni që në fillimisht t'ju shpreh falënderime dhe mirënjohje Shkupit, Çajirit, Rinis Shkupit dhe Rinis Çajirit për faqebardhësinë, për qëndresën dhe për guximin që tregojnë ndaj hovit që ka marrë qeveria e Maqedonisë, Alia dhe BDI-ja ndaj shqiptarëve të Çajirit. Të nderuar vëllezër, pikrisht prej këtu, prej Çajir dhe Shkup, ran maskat u tregu fytyra e vërtet e BDI-së. Ata që në vitin 2001 në përmjet gjakut derdhur të trive shqiptar erdhen në pushtet dhe tash në vitin 2013 edhe më keq, edhe në mënirë më të ullët shfrytëzojnë gjakun e fëmijëve ton për ta ruajtur atë pushtet. I shifni që këto ditë si reagojnë. Janë të tmerruar nga frika që do të dënohen nga ky popull. Asesi nuk arrin të kuptojnë se ju ndodh pikrisht populli në këto momente dhe populli do t'i dënon në këto zgjedhje për gjitha dëmet që ju shkaktojnë shqiptarve, për gjakun, për mundimet, për lotët dhe vuajqet që i shkaktojnë familjeve të shqiptarve. Ata nuk dalin dhe tregojnë pse policia kur protestonin huliganët Maqedonas nuk i ndërprite kur i rrehte në fëmijët e shqiptar. Ata nuk mbajnë përgjegjësi pse policia ditën e nesërme kur protestonin shqiptarët bashkë me huliganët filluan të rrahin shqiptarët. Ata nuk tregojnë ku ishin, ku ishte policia e Zemri Qamilit dhe Ali Ahmetit në ditën kur u sulmua Blini, në ditën kur u sulmua Arlinda. Të nderuar vëllezër, ju lus të mobilizoni. Jo mobilizim si BDI-ja me tomahovka e bunkere llogore. Mobilizonit, flitni me njerëzit tan, me shqiptarët e Çajirit, që këtë qeveri që bën vetëm dëme shqiptarve, me 24 mars përfundimisht t'i mundim. Ne jemi një kombi vjetër, një pjesë e këtij kombi që jemi afërsisht 1 milion, vazhdojmë që të rezistojmë, vazhdojmë që të bëjmë qëndresë. Kemi dëshirë që t'i bindim të gjithë, t'i bindim edhe ata që mendojnë ndryshe prej nesh, se ne jemi një betejë madhe historike. Por ruajmë vetveten, ruajmë gjuhën tonë,
kulturën, identitetin dhe fëmijët tanë. Këto zgjedhje të nderuar vëllezër janë shumë të rëndësishme për shkak se bota e civilizuar funksionon me vullnet politik dhe me votë. Si Washingtoni, si Brukseli, si Tirana dhe Prishtina, t'jeni sigurt, ju garantoj dhe ju premtoj se do të na mbështesin nëse ne gjithë shqiptarët votojmë kundër qeverisë Gruevskit me 24-shin. Jashtë zakonisht e rëndësishme është që ky vullnet politik t'jetë kundër kësaj qeverie. Gjithë ky zullum dhe gjithë kjo dhunë, gjithë ky mashtrim duhet ndalet. Zoti shpeshherë kur zullumqarët do në të thejnë qafën, të vërtetën ja tregon të pavërtetë. Sigurisht, nëse shihni do një parë në tokë, parja leku duket shumë e bukur, e ka ftyrën e shejtanit për çatë e bukur është. Edhe pushteti i këtyre shqiptarve, të cilve u duket pushteti bukur, dhe u duket se kanë muskuj plot, është gabim. Janë të varun me një fije peri me 24-shin. Ajo fije do të këputët me 24-shin. Është palejushme shumë brengose dhe shqetësuese. Në vend që dalin të sqarojnë ftyrat e huliganëve Maqedonas që po na i rrahin dhe po na masakrojnë fëmijët, si tha Bekimi, dalin i tregojnë shqiptarët këto pas kanë marrë pjesë në protesta. Unë sincerisht ju lus, më besoni mua, nuk ka nevoj tash për protesta, nuk ka nevoj, ju lutem. Dun me përdor shqiptarët mish për top, këtë e bën BDI-ja dhe këtë e bën Ali Ahmeti. Dun na habitin mendjen prej këti përcaktimi që do tjetë gjithë kombëtar, pe datës 24. Duhet na hamendin që të orientohemi me një aktivitet tjetër. A ka sqarim më të madh dhe më të sinqert për ligësin e këtyre protestave para ambasadës Serbisë që organizoi Fazli Veliu? Pse i organizoi? Pse ata erdhën lapidarin e UÇPMB-së në Preshev? Po asni lapidar nuk kanë arrit në asni qytet shqiptar për këto 10 vjet ta vendosin. Kjo flet për një munges të moralit. Ju lusë të gjithë që të angazhohemi. Ne kemi nevoj të bindim vlezrit dhe motra tona sa jo vot, atë dit që hynë kuti nuk është letër. Ajo është zëri i fuqishëm, i paknaqësis, i dhimbjes dhe krimi që bëhet ndaj nesh. Në përmjet këti zëri do të mobilizojmë edhe Prishtinën, edhe Tiranën, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Unionin Evropian. Sa i përket kandidaturës Muhamedit, ka shumë veti pozitive. Më vjen keq që shumë ja njohin vetin e Trimnisë, është edhe super inteligent Muhamedi, është edhe super intelektual. Është i përgatitur, po më vjen shumë mirë, dhe kam shumë shpresa për një ardhë të ardhme të mirë shqiptarëve këtu dhe në Shkup. Masi Muhameti me disa djemë të fort, unë e di, se sa randës të bëjsh balë të në zullumqarëve këtu, po u bëjnë balë, kam shumë shpresa dhe bindje se ne do të fitojmë. Ne do të fitojmë dhe kretë këtë fitore do të ajapim shqiptarëve. Ju e dini të nderuara motra dhe vlezër, se profesor Sadi Bezeti, që është kryetari komunës Tetovës dhe inshalla prap do tjetë, keni ndëgju se ai nuk është marrë me punë shumë të vogla dhe të ulta. Nuk ja ka marrë bukën dikujt pëse është BDI-ja për është parti tjetër. Nuk ka nxjerrë për punë askend. Nuk ka bënë ndryshime. Të këqija të cilat flasin për një gatishmëri për të bërë betejë dhe për të luftuar me shqiptarë. Ne jemi bërë gati për të bërë betejë dhe për të luftuar politikisht me të tjerët, jo me shqiptarët. Zotin andimot. Faleminderit.